Negociatorët europian ikën të zhgënjur nga mosarritja e konsensusit dhe zgjidhjes së krizës politike. Por largimi i tyre u pasua me disa takime dinamike të faktorëve ndërkombëtar me kryerët e politikës shqiptare, por pa asnjë rezultat apo informacion konkret se çfarë po ndodh. Kryeministri Edi Rama nisi ditën e punës me një vizitë në zyrën e kryeparlamentarit Ilir Meta. Takimi të mërkurave në mëngjes tashmë është rutinë për dy bashkëkryetarët e mazhorancës, por në kushtet kur negociata dështuan dhe vendi është në prag të një krize të thellë institucionale, takimi merr tjetër rëndësi. Pasi la zyrën e Ilir Metës, kryeministri Rama priti në selinë e qeverisë, ambasadorin amerikan Donald Liu, i angazhuar prej ditësh për të lehtësuar ndarjen mes palëve në përpjekje për të ulur në konsensus. Ndërsa Rama kishte në zyrë ambasadorin Liu, shefja e delegacionit Bashkimit Evropian Romana Vlautin zhvillonte një takim me ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian të akredituar në Tiranë. Ende pa dal nga zyra Romana Vlautin, në Ambas Center mbërrin Lulzim Basha, por sipas tij vetëm për të konsumuar drekën me bashkëshorten, por me që interesi i medias ishte i lartë, e bëri të ditur me në. Pasi përcolli kolegët e saj Romana Vlahutin i drejtua kryesisë së Kuvendit Kosovë-Bashku me ambasadorin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës Donald Liu dhe atë të OSBE-s Bernd Bouchard, qëndruan për rreth 90 minuta në zyrën e kreut të Kuvendit Ilir Meta. Nga takimi u larguan pas një koment për mediat, ndërsa të tre ambasadorët u drejtuan më pas Aba Center dhe pas disa minutash u pan të dilnin Liu e Bouchard. Takimet përfunduan ndërsa përpjekjet për zgjidhje vijojnë.